Siria planifikon të i bashkohet marveshjes për klimën të vitit 2015 duke bërë që shtetet e bashkuara të mbeten vendi i vetëm që e kundërshton këtë marveshje, kanë thënë delegatët në konferencën e kombeve të bashkuara për klimën që po mbahet në Bonn të Gjermanisë. Siria dhe Nikaragua ishin të vetmet vende që kishin mbetur jashtë marveshjes, por Nikaragua aktualisht ka paralajmëruar se do të bashkohet të 195 vendeve të tjera që e kanë nënshkruar marveshjen. Departamenti Amerikan i Shtetit ka ironizuar shqetësimin e befasishëm të Sirisë për mjedisin në periudhën e luftës së saj civile. Nëse qeveria siriane kujdeset shumë për atë se çfarë po dërgon në ajër, atëherë ajo nuk duhet kishte goditur me gaz popullin e saj, ka thënë zëdhënësja e Departamentit Amerikan të Shtetit Heather Maher.